Edi Rama mblodhi përsëri deputetët për të zyrtarizuar emret e kandidatëve socialist. Pasi takoi në grupe parlamentare të nën qarqeve, Rama shpjegoi pse i konsideron historike zgjedhjet e ardhshme vendore. Për mua dhe për ne, këto zgjedhje nuk janë zgjedhje politike, por janë zgjedhje me një rëndësi historike për shkak të një reforme historike që ne kemi ndërmarrë, që është reforma administrative territoriale, dhe të ndryshimit historik që do të sjellë për çdo komunitet ky proces zgjedhor. Pasi nëse deri dje kemi pasur qytetarë dorospar që jetonin në bashki dhe qytetarë që trajtoheshin si dorës dytë dhe jetonin komuna, sot të gjithë janë qytetarë të barabartë. Për ata që kërkonin një debat publik mes kandidatëve të PS-s për Tiranën, Rama ka gjithashtu një përgjigje. Asnjëherë më parë, të paktën unë kam drejtuar dy palëzie të tjera vendore si kryetari i Partisë Socialiste. Spari, nuk është bërë një proces kaq i imët konsultimesh dhe kaq i detajuar për të thithur opinionin e qytetarëve, jo vetëm në mënyrë të drejtë për drejtë, për mes kontakteve me bazën e partisë, por dhe në mënyrë indirekte përmes anketimeve dhe përmes kontakteve me grupet e interesit. Të paktën publikisht, thotë se opozita në këtë zgjedhje nuk është pjesë e shqetësimeve të tij. Kjo nuk është një betejë që ne e kemi me Partinë Demokratike apo me opozitën, kjo është një betejë që ne e kemi me të shkuarën për të fituar të ardhmen. S'kemi kundështar ne në teren në kuptimin e opozitës. Ju e shikoni vetë se në çfarë katandije është Partia Demokratike, por ne kemi kundështar një traditë të mbrapsht të keqqeverisjes vendore, një numër të madh zonash të vendit, ku për shkak të një pushteti të fragmentuar dhe abuziv, shumë qytetarë që deri dje kanë banuar në shumë komuna, nuk kanë marrë mbrapsh asgjë. Nga këto takime, për bashkitë më dhau zyrtarizuan emret e Keti Bashdarit në Shkodër, Vangjush Dakës në Durrës, Qazim Sejdinit në Elbasan, Armando Subashit në Fier, Sotiraj Shfilës në Korçë dhe Elvis Roshit në Kavaj. Ra në sy edhe kandidimi për socialistët në Tropojë Reç Biberajt, krye komunar prej disa mandatesh me demokratët, ndërsa në Kamës, socialistët kanë vendosur të garojnë me Safet Gjicin, ndonë se këtë bashki e kërkon të FRD e Bamir Topit. Sinjal ky se diçka nuk ka funksionuar në negociatat mes Ramës dhe ish presidentit.